I nderuar miku im Izet, të nderuar nënkryetar Mimoza e Bekim, i nderuar sekretar i përgjithshëm Bekim, i nderuar, të nderuar ministra, zëvendësministra, kryetarë të komunave, të nderuar funksionarë dhe ju të dashur anëtarë të VLEN-it. Jemi këtu në këtë kuvend themelues për të mbajtur gjallë kauzën tonë dhe me këtë aktivitet dhe këtë organizim të subjektit të ri VLEN. Sot po ndërmarrim një tjetër hap të rëndësishëm në rrugëtimin historik për bashkimin dhe konsolidimin e VLEN-it. Pesë subjekte u bashkuan në një. Dhe kjo përkthehet në artikulim më të qartë e më të mirë të kërkesave të qytetarëve tanë, në përfaqësim më të mirë të shqiptarëve dhe në më shumë punë për zhvillimin e shoqërisë tonë. Edhe pse në fazë konsolidimi dhe bashkimi, bëmë shumë punë në këto dy vite pushtet. Për 24 muaj arritëm të zgjidhim probleme, të ndërtojmë e të zhvillojmë politika më shumë se sa kishin bërë ata për para nesh për më shumë se 24 vjet. Edhe pse ishte ndër pikat më të rëndësishme të marrëveshjes Ohrit, ata për 24 vjet nuk sollën ligj për përfaqësim të drejtë dhe adekuat. Ne po e bëjmë për 24 muaj. I kishin 6 ministra të drejtësisë, e kishin kryeministrin dhe gjysmën e qeverisë, por nuk e bënë provimin e jurisprudencës në gjuhën shqipe për 24 vjet. Ne po e bëjmë për 24 muaj. Për 24 vjet i gënjyen shqiptarët dhe i lanë pa zgjidhje medresantët, duke mos ua njohur diplomën e tyre dhe duke penguar arsimimin e mijëra shqiptarëve që mbaruan medresenë. Ne e zgjidhëm këtë çështje për më pak se 24 muaj. Projektin e Korridorit 8 e kishte mbuluar pluhuri në sirtarët e qeverisë për 24 vjet. Ne kemi punuar intensivisht në këto 24 muaj. Rrugën Shkup-Bllacë e premtuan për 24 vjet, por ne po e bëjmë për 24 muaj. Kufijtë me Kosovën e Shqipërinë ishin tmerr për udhëtarët në këto 24 vjet, me radhë të gjata, pritje dhe procedura të ngarkuara. Ne për 24 muaj e bëmë one stop apo siç njihet vetëm me një hyrje në të dy anët e kufirit me Kosovën dhe po e bëjmë edhe me Shqipërinë. Spitali Tetovës dhe Spitali Kërçovës i lanë në gjendje të mjerueshme për 24 vjet. Ne po investojmë miliona dhe po i ndërtojmë për 24 muaj. E premtuan kampusin e Universitetit Nënë Tereza për më shumë vjet, por ne po e bëjmë për 24 muaj. Lagjet tona i bënë Las Vegas, por jo me investime, por me kazino e bastore në çdo cep. Ne i kemi luftuar aktivisht në këto 24 muaj. Tetovën e lanë me gropa, pa investime dhe zhvillim për më shumë se 24 vjet. Ne i transformuam rrugët, bulevardet, shkollat e sallat e sportit dhe po e ndërtojmë stadiumin e ri të qytetit. Këto dhe më shumë punë të tjera të rëndësishme në çdo lagje, në çdo vendbanim, që nuk i kishin prioritet për 24 vjet, VLEN i lëvizi për 24 muaj. Të nderuar, faktet janë të qarta dhe kokëforta. Për 24 vjet shqiptarët i qeverisën me demagogji të zbrazët, me propagandë e gënjeshtra. Me ardhjen e VLEN-it, shqiptarët kanë hyrë në epokën e punës, ndërtimit dhe të zhvillimit. Atyre ua kemi lënë zhurmën dhe fjalët boshe. Ne ju kemi përveshur punës dhe projekteve. Sepse jemi të bindur se shqiptari e vlerëson punën, e vlerëson punëtorin, e vlerëson të ndershmin dhe të drejtin. Këtë e dëshmuam edhe në zgjedhjet lokale. Por, ju mbetet juve, rinisë dhe aktivit të VLEN-it, funksionarëve që kanë marrë përgjegjësi që ta çojnë këtë mesazh në çdo shtëpi të shqiptarit. T'i dilni zot punës që kemi bërë dhe arritjeve të VLEN-it. Ta demaskoni propagandën boshe me fakte. me punë dhe projekte konkrete. Unë kam besim të plotë se secili prej jush që jemi këtu sot, por edhe mijëra të tjerë që nuk janë sot prezent, dinë dhe mund ta mbrojnë të vërtetën dhe t'i japin jehonë punës që po bën VLEN dhe të cilin po e realizojmë ne çdo ditë. Prandaj, prandaj të dashur kuvendarë, Nga sot, kur ma po përmbyllim një proces formal të regjistrimit të VLEN-it, na pret punë në terren. Nga java që vjen, do të dalim në vizitë të gjitha strukturave lokale, nga ku do të prezantojmë punët të cilët janë bërë dhe ata të cilët na presin, por ajo që është më e rëndësishmja në strukturimin e VLEN-it në çdo cep të komunave dhe territorit ku jetojnë shqiptarët në Maqedoni të Veriut. Ju falemnderit dhe na priftë e mbarë.